Kuvendi do të miratoj sot buxhetin për vitin 2021. Pas më shumë se dy javëve diskutimesh në parim, deputetët do të ngrenë kartonët jeshil për ligjin kryesor financiar në vend, i cili është parashikuar në dy drejtime, përballimin e pandemisë dhe rindërtimin nga tërmeti. Sipas ndryshimeve të bëra në komision, buxheti i Ministrisë së Shëndetësisë është rritur me 2.2 miliard lek, duke shkuar në total në rreth 70 miliard lek. Pjesa më e madhe e këtij fondi do të shkojë për rimbursimin e ilaçeve që përdoren për pandeminë. 20 veçanë në financat e vitit 2021 do të zënë dhe naftotarët e Ballshit. Pas arritjes së marrëveshjes me qeverinë, në buxhet është parashikuar që të alokohen 560 milion lek, fond ky që do të shërbejë si pagë prej 40.000 lekësh për naftotarët në një periudhë 12 mujore. Prishmëria e qeverisë për vitin 2021 është që të ardhurat buxhetore të shkojnë në 483 miliard lek, shumë e cilat duket goxha ambicioze duke përllogaritur efektet negative që mund shkaktojnë në ekonomi pandemia COVID-19. Edhe sektori i bujqësisë parashikohet të ketë një mbështetje më të madhe financiare. Rritja e buxhetit për këtë sektor pritet të jetë 950 milion lek, e cila do të shkojë për skemën e rimbursimit të karburantit për fermerët, ndërsa një fond prej 200 milion lekësh do të shkojë për investime në diga për përballimin e përmbytjeve. Financat e vitit të ardhshëm parashikojnë dhe rritjen e pagave për mjekët me 40%, si dhe për arsimtarët me 15%, rritje e cila fillon nga 1 janari i vitit 2021.